Apo një ditë. Ne jemi bac. A shu? Zoja, a shnia ju. Mirëdita dhe mirë se keni ardhë, zonja dhe zotri të nderuar. Qetësi ju lutem. A ma qatë plan program shefsh? Sot para jush kemi nderin ta prezentojmë, apo jo shefsh, një ftyrë të njohur publike. Faruki! Si në diaspor, po ashtu edhe në Kosovë. Ky është Faruk Zjarmi. Besoj që tashmë të gjithë e njihni. Faruk, ma shpejt se s'na premton koha, të lutem. Çka ka? Po veç u quva unë pina. Ha? Qa? Po, mikrofon, fal. Faleminderit. Qysh je ti Zeja Remzi? Mirë dita zonja dhe zotni dhe të gjithë të pranishëm në sallë. Pikë së pari desha të falenderoj jurinë, faleminderit për ftesën që ma kanë ba. Faleminderit edhe një herë. Unë këtu kom ardhë me një qëllim caktu që të bëj sado pak ndryshim në jetën tuaj. Natyrisht nënkuptohet si zakonisht me ndihmën e juaj. Faleminderit qytetarë të nderuar. Unë sot jam këtu për hir të atdheut, demokratë të nderuar. Korrupsioni, hajnia, ne jemi numër një në Evropë. E kush është fajtor për këtë gjendje, qytetarë të nderuar? Ju pra, kjo është turp. Këtë mund ta vërtetoj edhe komisioni. Ju lutem, ju lutem, mos e lëshoni sallën se unë hala s'e kum shpalos plan programin. Ju lutem, pak ma qetë. Pas ka njerëz hala këtu që s'pja dojkan të mirën venit. Mirë, në rregull, duke injoruar kolegët cilat e lëshun sallën, cilat nuk ja duan të mirën Kosovës, vendit tonë. Respekt për ta. Mirë, po unë do të vazhdoj me plan programin tim me skepticizëm dhe vigjilencë të paparë ndonjëherë Kosova. Po ju lutem, plan programi im është ilaç. Me fjalë tjera, probleme nuk ju len ven. Bile bile as atyne familjare. Është i detajzu, duke fillu prej uji. Do të keni 25 orë në ditë ujë. Dikush mund të pyet qysh është e mundshme 25 orë ujë me pas në ditë. Pyetje shumë me ven, apo jo? Mirë po, unë do ta bëj të mundshme, me keqardhje. Nuk do të shpalos në detaje programin tim vizionar, për shkak se Nina i rrezikum prej kundër kandidatit tim Bajram Bajrami, i cili është hajn! Po, po! Bajram, je hajn i madh bile! Faruk, Tash me dit hallki be po bojnë që po vjedh pa kontroll bre. Miliona ti ke bo, prej qtyne qytetarëve, Kosovës, fukaret karit, bre nonën pa ta qimës metsha, idiot. O mët, po kujton që s'e di populli që ke bashkëpunu me djalin e Sllobodanit. Po kujton që s'kam po nëpër mitingjet Gazimestonit ty, për krah ty në Sllobodanit ty. Masi kërciti luft ata që i psha nonën ty i kej pare. Dhe duhet të themi mjaft tyne se na i qit nonën, na i vjedh dheu nër kom. Pes bre. Mirë po, populli dashtun, tash është koha e ndryshimeve, nuk kemi kohë për të humbur. Kosovës i vynë njerëz të mençur. A, pa ta qi Vizionar. Në Pa ta qi nonën bre. Po pa sha familjen e gore bona, o po do. Kush ka shpi punë për pes ty, grune, mine. O po do. Qa po Ka hongër buk, ti që sa pesë e po pa. Po mo mërë se po shko tensioni nalt. E ti që e ki tensioni? Shumë të shky si Po po do të këtë. Po ta qi. Po jes po nola. Nalë Po mërë o ju. Shtirë që ko, ej, mos e përzosh, ej gjo. Mi kundra atë Mos e po do, përpjen këmë ej, pjesë. jo, ma mëre. Hajde ko se ta foli, o, më Faruk. Që në çfarë mund t'ja, pesheni? Oj, Kosovë!